Gjeratina Mirëmbrëma, të përshëndes. Se kuptuam zhgënjimin e Bashkimit Evropian në raport me vendimin e Kosovës, por sipas BE-s, si është dashur të zbatohet një vendim i tillë dhe cili do të jetë tani pozicioni i Kosovës në dialog? Mirëmbrëma, Elketa, po është e qartë, mbrëmë vonët vërtet doli komunikata Bashkimit Evropian, ku ndonë se thuhet se ka njohuri në lidhje me vendimin e fundit të qeverisë së Prishtinës zyrtare, megjithatë shpreh zhgënjimi përse nuk është përfillur Këshilla jo vetëm me BE-s, por edhe partnerëve ndërkombëtar. Në vërtetë, Bashkimi Evropian ka insistuar gjithnjë që të ekzistojë një shtyrje e zbatimit të vendimit të qeverisë së Kosovës, të cilin gjithnjë e konsideron si legjitim, mirë po nuk e konsideron se ajo çfarë ka bërë qeveria tani është në përputhje me marrëveshjen e arritur në dialog në vitin 2016. Ajo çfarë ka insistuar Bashkimi Evropian është që qeveria e Kosovës të jep afat tranzicioni 12 mujor ndaj qytetarëve të prekur, në mënyrë që të kenë kohë, të jenë të informuar, ndërkohë të marrin, të posedojnë edhe karta identiteti si dhe patent shofer kosovar, dhe të kenë këta fat një vjeqar, në mënyrë që të vje dheri të riregjistrimi automjetëve me targa këmë që janë lëshuar nga organet e Serbisë. Si pas kësa logike ishte edhe para disa jave kërkesa e Brukselit që të shtyhet për 10 muaj shtes vendimi i qeverisë së Kosovës, ja që e njëjta nuk ka ndodhur dhe kjo gjithçka kjo është arsye përse Bashkimi Evropian ka shprehur zhgënjimin përse Kosova nuk ka përfillur këto këshilla. Tanë në kontekst të dialogut mbi normalizimin e raporteve, mbase edhe në një mënyrë edhe cënohet sërish pozita e Kosovës, marr parasysh se ndonëse është liste gjatë e marrëveshjeve të cilat Serbia nuk i ka përmbushur, megjithatë retorika e viteve të fundit qënte në drejtim së është vetëm Kosova ajo e cila nuk ka përmbushur obligimet që kanë të bëjnë me formimin asociacionit të komunave sërbe, dhe tani në listën e marrëveshjeve të papërmbushur është një marrëveshje plotësisht e papërmbushur, e kjo është asociacioni, dhe nga ana tjetër një marrëveshje tjetër gabimisht e implementuar apo jo implementuar në mënyrë adekuate, e kjo është marrëveshja sa i përket targave të automjeteve. Kam dhe një tjetër pyetje, Gjeragjina, nga ana tjetër, siç po shihet në Bruksel, iniciativa e Kosovës për të aplikuar për antarësim në Bashkimin Evropian. Ke ndonjë ide? Ke ndonjë informacion për këtë? Po, mbase do jetë sfida më serioze që do e ketë Bashkimi Evropian dhe rast sui generis në kontekst historik për BE-n. Sepse aplikimi i Kosovës për antarësim në BE do të jetë hera e parë që antarësimin në blokun evropian e kërkon një shtet të cilin jo i tër bloku e konsideron së shtet. Kemi parasysh se kemi 5 shtete jo antare të cilat nuk e trajtojnë si shtet Kosovën dhe aplikimi si i tillë do e sfidoj shumë institucionet evropiane sepse nuk është do sfido aplikimi se çfarë do shteti, është aplikacion i një shteti të cilit gjithnjë i është thënë se ka perspektive evropiane, është aplikacion i një vendi i cilin dokumente zyrtare e ka perspektivën e antarësimit në Bashkimin Evropian, në deklaratat e zyrtarëve të nduar dorëshëm të Brukselit, gjithnjë është thënë se vendi Kosovës, një i cikur për të rajonin, është në BE, andaj dhe nuk mund të ignorohet kjo aplikacion. Në momentin kur të ndodhë, si pas gjitha gjasave të ndodhë në muajin dhjetor, nuk mund të mos pranohet në kuptim fizik, sepse aplikacioni në aspekt procedural është dokument të cilin një përfaqësues i institucioneve kosovare e dorëzon, tek përfaqësuesi i presidencës, e cila në atë moment kryeson me Bashkimin Evropian, dhe nuk është ky dokument i cili vetëm do të vihet në sirtar dhe do të harohet. Bashkimi Evropian ka kokëqarje të mëdha që të gjetë mënyrën se si ti qaset kësaj kërkese. Ka qenë shumë lehtë me shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor, sepse nuk ka qenë kontestuar statusi i këtyre shteteve. Është marrë, është analizuar, janë përcaktuar kriteret, është pranuar apo nuk është pranuar, si në rastin e Bosnjës dhe Hercegovinës, ku është thënë se duhet edhe 14 kritere tjera të përbushen, ishte ky rasti i vitit 2019, mirë po në rastin e Kosovës, fillimisht duhet të gjendet mënyra si të qaset në kuptim procedural, legal dhe politik. Mbase do të gjendet në një formulim legal, i ngjashëm me atë të në shkrimit të marrëveshjes së stabilizimit asociimit, ndonëse Kosova e ka, nuk ka qenë një
si me shtete tjera, pikrisht për shkak të mungesës së statusit, po si do që tjetë do tjetë rast unik ku ekspertët e bashkimit evropian duhet pa tjetër të gjejnë një formulim në mënyrë që të procedojnë këtë aplikacion. Po, Gjeracina, të falenderoj për këtë informacione.